Përshëndetje të gjithë. Shumë faleminderit të shihni të gjithë këtu sot. Siç jeni vendjeni në takimin e fundit që kemi pasur së bashku me kryeministrin, kemi vendosur që të ndërmarrim një reformë të thellë dhe të qëndrueshme për sektorin e ujit, sigurisht edhe kanalizimeve, por ajo që na shqetëson më shumë nga rezultatet të cilat kemi studiuar kohët e fundit është padyshim sektori i ujit. Kështu që ne sot kemi vendosur, së bashkë me Perinin e drejtorit të përgjithshëm të Akumit, që të kemi një bisedë dhe një analizë bazuar mbi fakte, bazuar mbi shifra, të cilët dua ta kujtoj në fillim të kësaj bisede, që deklarohen nga ju. Ne nuk e kemi një instrument tek Akumi, përveç faktit të zbatimit strategjive, përveç faktit të mbështetjes që është dhënë secilit ujësjellës në Republikën e Shqipërisë, ju e dini shumë mirë që indikatorët vetë deklarohen nga ju. Kushdo që ofshin të indikator, duke nisur nga orët e shërbimit që ju ofroni, dhe deri tek uji i papaguar. Duke u bazuar në këto indikator, unë sot dua të diskutoj me ju, të bëjmë një analizë, të kuptojmë pse i gjithë ky investim real dhe intensiv, sidomos 3 vitet e fundit, i bërë në këtë sektor, nuk arrin të japë rezultatin. Për më tepër, që në disa raste, si që thash duke marrë parasysh që këto indikator vetë deklarohen nga ju, kemi të kundërtën. Pra, janë bërë, janë shtuar investimet, ndërkohë që kemi shtim të ujit të papaguar. Ju e dini shumë mirë se si referohen me ujit papaguar, janë humbje teknike, janë sasit vjedhura, apo gjithçka tjetër e cila kalon nga depozitat, por praktikisht nuk arrin të shkryhet dhe nga një herë dhe të faturohet. Unë do kaloj në një ekspozet të shifrave, dhe më pas, me shumë dëshirë, do desha që këtë ta kthenim në një bashkë bisedim, pasi ky është një problem i përbashkë që ne shoqëron, është një shqetësim i qeverisë shqiptare pa dyshim, dhe i kryeministrit Rama, i cili e ndjek vetë këtë proces, por nga ana tjetër besoj që dhe ju e si kryetar bashkie, ju shqetëson në çdo moment, pasi qytetarët do të kenë dhe ata pikpyetjen, pse vazhdohet dhe investohet dhe nuk po shikojmë përmirësim të këtij shërbimi dhe të sistemit në përgjithësi. Qarku i Fjerit ka disa bashki dhe si rjedoj edhe ndërmarit për kacet ujësjellësit. Popullsia e raportuar në Fjerë është 197.200, ndërkohë numri i lidhjeve është 38.094 dhe numri i popullsisë së shërbyer është 134.200. Në Lushnje kemi 127.438 popullsi e raportuar sipas ujësjellës kanalizimeve, numri i lidhjeve 23.089, ndërkohë numri i popullsisë së shërbyer 92.335. Në Divjak kemi 55.260 popullsi të raportuar, numri i lidhjeve 6.494, në ndërkohë 30.390 njerëz janë të shërbyer përmes sistemit. Patos 43.715 popullsi e raportuar, numri i lidhjeve 5.808, ndërkohë shërben 22.028. Në Rostovec, popullsia e raportuar 32.730, numri i lidhjeve 3.165 dhe numri popullsisë shërbyer 16.401. Malakastër, popullsia e raportuar 41.377, numri i lidhjeve 5.838, në ndërkohë që numri i popullsisë së shërbyer 32.027. Mesatarja e mbulimit të furnizimit me ujë për popullsinë në gjithë qarkun e Fjerit është rreth 65.78% e ndarë sipas ujësjellësave që përmenda për çdo bashki. Mbulimi i furnizimit me ujë sipas deklarimit që ju keni bërë është Fjeri 68.05%, Lushnja 72.45%, Divjaka 54.99%, Patosi 50.23%, Roskoveci 50.10%, Malakastra 77.4%.
do të ndalem për një moment, duke qenë se këto janë indikatorët krahasues sot, tek investimet që janë marrë në secilën bashki, për secilën ndërmarrje. Investimet që janë ndërmarrë në fjerë nga viti 2014 deri në 2018 janë 1.4 miliard lek, ndërkohë që 3 vitet e fundit janë plus 571 milion. Realizimi i projekteve është në 100% dhe në total, pra nga 2014 në 2021, regjistrohen 2 miliard lek investime në fjerë. Në Lushnje, 2018, 533 milion lek investime, 3 vitet e fundit plus 650 milion, një total prej 1.2 miliard lekësh. Në 3 vitet e fundit, se përpara nuk ka pasur investime, kemi 1.2 miliard lek investime. Në Roskovec, 14-18, 82 milion, 3 vitet e fundit plus 387 milion, në total, ka 469 milion investime në bashkinë e Roskovecit për ujësielsa. Në Malakastër, në 4 vjeçarin e parë, 14-18, kemi 781.5 milion, në 3 vjeçarin e fundit, 2019-2021, 1.1 miliard lek. Në total, Malakastra ka marrë 1.9 miliard lek në investime. Në total, për qarkun tuaj janë investuar 7.25 miliard lek ose ndryshe 59 milion euro nga viti 2014 deri më sot. Tani, kjo është tabela e cila realisht na shqetëson. Humbjet mesatarisht në 2018 deri në 2020 për Bashkinë e Fierit kanë qenë 71.13%. Ndërkohë, ujpa të ardhura, sot që flasim, në 2021, kemi 75.93%. Pra, kemi një rritje të ujpa të ardhura me 4.8%. Bashkia e Lushnjës praktikisht ka një tregus tjetër. Tregus pozitiv, pasi është ullur me 8.4% niveli i ujt papaguar. Bashkia e Divjakës, kampione, për të shkuar me tregus negativ. 38.95% kanë qenë të humbjet mesatarisht nga 2018 në 2020, me gjithë investimet që kemi bërë, ka rritur sot të ketë humbje 60.55%. Me një rritje, pra është janë rritur humbjet me 21.6%. Bashkia Patosi ka rritur humbjet me 15.2%. Roskoveci i ka rritur humbjet me 5.2 dhe Malakastra, e cila ka marrë 2 miliard lek, investime si që dëgjuat pak më parë, ka humbje 5.5. Pra, shtojmë investimet, shtojmë humbjet në rjet përveç Lushnjës, e cila e ka ulur krahasimisht me vitin 2018-2020, e ka ulur me minus 8.4. Kjo është një situatë që realisht ne jemi futur thellë dhe nuk në rezulton asgjë tjetër përveç keq menaxhimit nga ana e ujësielsave. Qarku i fjerit, totali detyrimeve të papaguara deri në qershor 2021, në totalin e ti ka 5.86 miliard lek, ose 27.6 milion euro në total qarku. Fieri ka 22.7 milion euro. Lushnja ka 6.2 milion euro, borxhe, Divjaka ka 1.14 milion euro, Patosi ka 13.3 milion euro detyrime, Roskoveci ka 628.000, ndërkohë që Malakastra ka 3.6 milion euro detyrime, si që thash në zërat e më poshtëm, energji, tatime, sigurime. Borxhet e akumuluara, si që e kuptoni, përveç faktit të gjithë problematikës që krijojnë, qofë në sistemin fiskal dhe kudo, sot që ne flasim, janë një nga impaktusit kryesor të problematikave që kemi në sistemin energjetik. Kjo është një histori e vjetër, e mbartur, ju gjithë jeni hasur me këtë fakt, sa ERSHOE-si duhet që të fillojë ndërpresi
energjinë në përusilësa, dhe sa herë ne ndërhym pasi nuk duhet ndërprerë energjia në përusilësa, dhe vazhdojnë të akumulohet pafundësisht një borxh i keq ndaj sistemit energjetik. Si që thash, duke lënë me një anë, sigurime që shërore, që është një shkelje ligjore dhe nga ana juaj, apo edhe tatimet. Do ndalem në elementin e tretë, i cili është eficienca e stafit. Eficienca e stafit për ne është komponent i rëndësishëm i cash managjimit sektorit, ku don Republikën e Shqipërisë dhe veçanërisht aty ku ne sot jemi përqendruar pranë qarkun tuaj. Sipas të gjitha llogaritjeve, 1000 abonentëve i përkasin 4.6 punonjës. Ky është indikatori. Ndërkohë, qofieri edhe lushnja, pavarësisht se janë bashkitë nda, e ka përcenjë këtë me pak. Njëri fieri me 5.5 punonjës për 1000 abonent dhe lushnja me 5.4 që është edhe e tolerueshme. Realisht nga 4.6 që është le të themi idealja, siç duhet të jenë parametrat. Tani të dashur, Divjaka ka 12.2 punonjës për 1000 kontrata, për 1000 abonent. Patosi 12.5. Roskoveci 9.1, dy fishin fiks eksakt nga 4.6 9.1 dhe Mallakastra Kampione, e cila ka marr më shumë investime, 16.1. Do me thënë, në Mallakastër, ju keni 4.ca herë më shumë punonjës nga që duhet të keni në organikon tuaj të ujësielësit. 2 miliard lek investime, 5.ca e kishit të shtuar humbjet e ujt papaguar, dhe ka paku mbi gjitha këto 16 punonjës për 1000 kontrata abonentësh, nga 4.6 që duhet keni. Kjo është situata në sektorin e ujësielës kanalizimeve. Tani, si që shumë mirë e kuptoni dhe si që dini dhe si që keni lezuar dhe ligjin, se besoj që nga dita që jeni takuar me kryeministrin për shkak të çfarë u tha në atë mbledhje, unë jam shumë sigur që ju gjithë jeni ulur dhe do t'i keni analizuar këto që unë po them. Nuk besoj që çfarë u tha shumë sot u habitët. E para, ju e dini shumë mirë që ne kemi një respekt shumë të madh ndaj autonomisë vendore. Autonominë vendore që kemi sot, dikur ka luftuar Bashkia e Tiranës kur krye ishte Edi Rama për të arritur ky lloj ligji apo kornizë ligjore. Megjithatë, siç ju e dini shumë mirë, në rast të pamundësisë financiare të sistemit të ujësielësave, shteti është i detyruar të ndërhyjë duke anashkaluar çdo lloj kuadri tjetër ligjor në të mirë të qytetarëve dhe padyshim për të shëndoshur sistemin, i cili duke lënguar ka filluar të infektoj edhe sektor të tjerë të ekonomisë. Asi nga ne nuk ka nevojë apo nuk ka dëshirë që të marrë më shumë përgjegjësi apo më shumë detyra se çka. Nuk është asë synimi asë ëndra e qeverisë qëndrore që të marri dhe të managjoj ujësielësat, por kjo është një situatë që nuk vazhdon të të më. Kështu që tani e gjithë bashku, tani se më tënë në formën një bashkëbisedimi dhe të një analize, unë do të gjoj me shumë vëmendje propozimet tuaja, të cilat disa do të marrin parasysh, ndoshta disa nuk mund të marrin parasysh. Unë e kuptoj që është e rëndësishme për ju të keni këto ndërmarrje varësi, por ju nuk mund të vazhdoni me këtë lloj rezultate. Do të thonë është e pamundur. Nuk justifikohet as investimi, nuk justifikohet as indikatorët e shërbimit që ju keni. Okej, së pari do doja t'ju falenderoja ministre për këtë takim. Sigurisht është shumë i vlefshëm për gjithë ne dhe padyshim për të adresuar gjitha problematikat që kanë të bëjnë me këtë sektor shumë të rëndësishëm, si në drejtim të përmbushjes së një detyrimi etik dhe madhor që kemi ndaj qytetarëve, por padyshim edhe në respekt
mbajtje së disa parametrave ekonomik dhe financiar, do të thoshja, në raport me këto ndërmarje shumë të rëndësishme. Sot që flasim dhe mbas 2015-ës, në qoftë se energjia elektrike ka vazhduar të paguhet, duke shlyer jo vetëm faturat korrente, po dhe një pjesë të detyrimeve të prapambetura, borxhet që mund të merrnim nga ish rafineria apo ish teci i Fierit, sigurisht që nuk mund të merren dot dhe realisht kjo ka krijuar një lloj vështirësie, do të thoshja, në funksionimin normal të ndërmarjes në këto vite. Por përpos kësaj, ne vazhdimisht aty jemi përpjekur që të ecim në disa drejtime kryesore. Së pari njërë kemi ulur gradualisht dhe vit mbas viti pjesën e fuqisë punëtore dhe është e vërtet që sot që flasim nga rreth 500 e ca punëtor që ose gjithë personeli që kemi gjetë atje, sot përfundimisht jemi në rreth 328 veta. Pra është një shkurtim në masën ndofta 40% që kemi bërë gradualisht dhe hap mbas hapi në gjithë këto vite. Përpos kësaj, ka pas dy, do të thoshja, investime themelore që janë bërë në ujësjell. Së pari ka qenë investimi i KFV-s, që ka qenë faza e 4 e projektit, që mbuloi me rjetë të ri një pjesë të mirë të qytetit Fierit, dhe së fundi një investim që po thuaj se është në përfundim, i financuar nga qeveria, për një zonë, DM6-a që quhet në Fier, që është një zonat informale, e cila nuk ka pas fare rjetë ujësjellësi, po thuaj se ka përfunduar si investim, jemi në fazën e lidhjes të kontrata, vendosjes së saatve dhe ditë mas dite aty vazhdojmë të shtojmë abonentët. Ajo që në shqetëson neve është, sa më shumë ne kemi rritur investimet, me të njëtën mënyrë matje, me atë primitive, në papasur matëse në përpuse e tjerë, ju humbjet i keni pasur 71.1, edhe sot i keni 75.9. Kjo është shqetësuese. Kështu që nuk po i futem fare analizës nuk kanë puset matëse, po se nuk e kanë pasur asë në 2018-ën, se sot keni humbje më shumë. Në rastin tuaj, ju, një nga elementet shumë të rëndësishëm të kish menaxhimit të bashkive të tjera, si ju dhe Lushnja, padyshim e keni të mitiguar, që është numri punonjësve, unë e thash dhe në fillim, pra nga 4.6 në 5.5 është janë limite nga idealja të limitet e pranueshme. Por ama, sasia e ujit të deklaruar 2018, 2019, 2020 është njësoj edhe tani. Kështu që ky është një fakt që duhet analizuar nga ju, pa tjetër kur ta matni do keni rezultatet sakta, për ndërkohë që ka ndryshuar, dhe juve ju anë rritur humbjet, ndërkohë që se qërë si që të edhe vetë, këtu kanë përfunduar dy projekte shumë të rëndësishme, dhe vazhdojnë akoma dhe tjera. Përsa i përket shpërdorimit të ujit, vazhdojnë dhe është një problem shumë i madh Republikën e Shqipërisë lavazhet, të cilat kanë një kuadër ligjor mbi cilin duhet funksionon, që duhet t'jenë me puse, që duhet t'jenë me bote, etj. Dhe fatkeqësisht në rezulton që përdoren burime të ujit pishë. Për këtë po, do ketë një aksion nga ana akumit, do t'ju kërkohet mbështetja e bashkive kur janë në territorin tuaj dhe jo thjesht në territorit autostradave etj. Dhe do kërkohem ndërhyrje të akumit nga ana teknike me ndim të policisë së shtetit, për të kapur çdo abuzim kur uji i pishëm përdoret për arsye të tjera. Është vërtet që ne kemi përfituar nga qeveria shqiptare këto 3 vitet e fundit financim si asnjëherë tjetër. Ne aktualisht jemi duke zbatuar 4 projekte. Asnjëri prej tyre nuk është vënë në funksion sepse nuk kanë përfunduar punimet. Një prej cilëve është shumë i rëndësishëm, është magistrali kryesor nga pompat e Konjatit me depo në qytetit. Qyteti fal një financimin nga KFV-ja është bërë shtrirja e rrjetit në gjithë territorin e saj dhe sot shumica merë 20-22 orë ujë dhe me lidhjen e magistralit kryesor ne pretendojmë që ujësjellësin e qytetit, pra qyteti vetë të furnizohet 24 orë me ujë. Duke qenë se dhe nga pompat e Konjatit prodhohet dhe 2/3 e ujit të shoqërisë. Ju falenderoj shumë të gjithë dhe sot, edhe për mendimet që shpërdyen, edhe për gatishmërinë që tregua.
për t'i dhënë një zgjidhje problematikës, të mbartur sigurisht, sepse duhet thënë dhe duhet theksuar, ishte diçka që ne diskutuam gjatë sot, që padyshim çdo ndërmarrje ushtetësi dhe padyshim çdo bashki ka bërë një punë konsiderueshme në këto 8 vite, por ne e kemi një element karakterial të kësaj qeverie që nuk jemi kënaqur ndonjëherë nga arritjet tona dhe për më tepër kur flitet për një sektor siç është sektori i ujit, padyshim duhet të ndonë duhet të theksuar që është një nga shërbimet më të nevojshme, esenciale, jetike që ne ofrojmë, kështu që nuk do rreshtim ndonjëherë së kërkuari që të përmirësojmë qoftë shërbimin, qoftë indikatorin. Ndaj, kjo është diçka që ne e kuptojmë dhe ndajmë së bashku që padyshim ku është bërë punë, por ka vend për të përmirësuar dhe ka vend për të gjetur zgjidhje të reja në menaxhim, duke qenë se investimet nuk kanë munguar nga ana e qeverisë shqiptare. Shumë faleminderit për kohën sot, sepse e di sa të vlerë e keni dhe do vazhdojmë të jemi në kontakt, pasi kjo reformë do ketë nevojë për secilin prej nesh.